Nata e pare iftarit, Meta, ditë më të mira do të vim pa tjetër, bashkoj lutit e mia me shqiptarët. Presidenti Ilir Meta uron sërish besimtarët musliman që sot konsumuan iftarin e parë të muajit të shenjtë Ramazanit. Si pas presidentit, iftari tradicionalisht bashkon të gjithë shqiptarët në sofrën e bujarisë dhe solidaritetit, por këtë vit, për shkak të situatës, na ka kushtëzuar të jemi bashkë shpirtërisht, por jo fizikisht. Mesazhi i plot. Sot është dita e pare agjërimit të muajit të shenjtë të Ramazanit. Iftari, që tradicionalisht bashkon të gjithë shqiptarët në sofrën e bujarisë dhe solidaritetit, këtë vit për shkak të situatës, na ka kushtëzuar të jemi bashkë shpirtërisht, por jo fizikisht. Bashkoj lutjet e mia me të gjithë shqiptarët dhe në veçanti me besimtarët musliman, kudo që ndodhen, me bindjen se ditë më të mira patjetër do të vinë. Pas vështirësive vjen lehtësimi.